koha për një tjetër episod të Ketri ton të dashur dhe të kujdesshëm. Kujdes, Ketri Frikësuar ju sugjeron të gjithve që të vendosni bateri të reja në elektrikun e dorës, si të keni një gjumë këmir gjatë natës. Shikoni poshtë krevatit. Kontrollo dollapin. Kontrollo nëse ka insekte. Përsërite. Shikoni poshtë krevatit. Kontrollo dollapin. Kontrollo nëse ka insekte. Përsërite. Shikoni poshtë krevatit. Kontrollo dollapin. Kontrollo nëse ka insekte. Futja gjumit. Na ndihni në serinë e ardhshme të Ketrit të Frikësuar.